Të dashur miq, kthehemi këtu në këndin e bisedës. Doktor Yetim ka diplomuar në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Stambollit Marmara, ndërsa ka specializuar për obstetrik dhe ginekologji në Universitetin Mustafa Kemal në Departamentin e Obstetrikës dhe Ginekologjisë. Ne pikërisht kemi kënaqësinë të kemi sot të ftuar në programin e Mëngjesit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mëngjesi edhe për Kadisha Sinanin, e cila do të na ndihmojnë në përkthim. Mëngjesi, shumë kënaqësi. Fillimisht, mirë se ka ardhur në Kosovë. First of all, she wants to welcome you in Kosovo. Thank you. It's my pleasure. Është kënaqësi ime, ja? Po. Atëherë, edhe pse ka vetëm pak ditë që ka filluar punën, do thot në klinikën amerikane, sa keni arritur mu adaptu me stafin dhe ambientin e punës në këtë klinikë? Even though you have few days that you arrived here in Kosovo, have you managed to adapt with the staff in American clinic? Yes, it was very easy for me to adapt here because the friends and the staffs are very kind, especially in the American clinic. Staff are very kind, very expert, and very wonderful people. So it's much more easy for me to adapt there. Po thotë që ka qenë shumë e lehtë që të adaptohet të ditë të para, për shkak se ka gjetë një staf që është shumë pozitiv, shumë profesional, edhe në këtë mënyrë ky është adaptuar shumë mirë në klinikën amerikane. I feel like at home in my clinic, in the American clinic. What about the environment in the clinic and in Pristina? How is it? It's a good place in Pristina. It's a very small but very, very good and good place. People are so wonderful, and it's easily adapt for me with my work because I used to work with the highest technology, and here in Kosovo, in this American clinic, in our clinic, we have the highest technology, latest technology, and latest experience, and the staffs are so expert with their job. So it's easy to adapt for to life and for to work here. Po thotë që është veni ka pëlqyer, është I vogël, po shumë I mirë, njerëzit I pëlqejnë shumë, shumë të shoqënueshëm. Edhe po thotë që teknologjia që ka gjetë në klinikë është shumë më e fundit dhe stafi shumë profesionist, kështu që këtij ja lejon që punën e vet me e bën në mënyrën më të mirë. Çagcil, na trego pak rastet e para që ju keni trajtuar pak ditë çka keni ardhur, ndoshta diçka që mundesh me veçu. You have had the chance these days to treat the first cases in American clinic. Can you mention more of them which is more special? All of the patients, all of the cases are special. I give all to them the same importance. Po thotë që të gjitha rastet, të gjithë pacientët janë shumë të veçantë për të. Secili prej tyre e ka historinë e vet. Rastin e vet veçantë. I have been here for 3 days, but I have solved more than 100 cases, different cases here. All of them have the nearly same problems to having child. Po thotë ka 3 ditë që është duke punuar në klinikën amerikane, mirë po ka trajtuar, domethënë ka kontrolluar rreth 100 raste, 100 pacienta. Shumica atyne kanë pothuajse të njëjtin problem. And I think with this, with my high experience and latest knowledge and the latest technology and expert staff in this clinic, we will solve all kind of problems here in Kosovo. Po thotë që me eksperiencën e tij të madhe, profesionale dhe me aparaturat profesionale dhe teknologjinë më të fundit të klinikës amerikane dhe një staf profesionist, ky do të mundohet që në maksimum të zgjedh problemin e çdo rasti, çdo pacienti. Mirë, të kalojmë aty ku doktor Yetim është I specializuar për këtë punë, aty se çfarë mund të kuptojmë do thotë me RT, që të jemi më të qartë për shikuesit tanë. Çfarë kuptojmë me RT? Let's get back to what's your expertise, what's your good at it, as your profession. What does RIT means? First of all, RIT or means... IVF. RIT means assisted reproductive technologies. That means people who cannot achieve naturally or spontaneously achieve pregnancy, we help them with the technology. This is the RT, this is the IVF.
IVF is a branch of RT. So I am IVF specialist, also gynecology and obstetric specialist. I usually focused on especially IVF and also all laparoscopic procedures, all hysteroscopic operations, and also to treat the most often recurrent miscarriages. That means recurrent pregnancy loss treatments. Dhe më thanë, art është mënyra artificiale e shtatzanis ose asistimi i reprodukuar mjekësor ose ndryshe njihet si IVF. Doktori është domethënë një doktor specialist i ginekologjisë obstetrike, i cili bën intervenime shumë të veçanta, bën laparoskopi, histeroskopi, domethënë ka një bagazh shumë të madh sa i përket kësaj lëmie. Mirë, cilat janë shkaktarët që mund të vinë deri tek infertiliteti, qoftë maskullor, por edhe femëror? What causes infertility at men and at women? In this, we are living in this century, and this century gets some problems with it. What are they? The age is important for the infertility because with this century needs, we go to education. We for the job, to get the job, we generally we get married with late age. So, domethënë po jetojmë në një shekull ku domethënë jeta është shumë e shpejtë, shumë dinamike dhe mosha është ajo që është shumë e rëndësishme te çdo pacient. Dhe domethënë kohët e fundit njerëzit domethënë martesat po ndodhen në një moshë më të vonshme. This is one of the problems. The other problems is the foods that we consume. Tjetër problem që mundet me kanë është konsumimi I ushqimit. If we consume vegetables or meats with hormones, it will easily blocks for the fertility. Po thotë nëse konsumojmë shumë perime edhe shumë proteina, ajo do të pengojë domethënë bllokimin e kanaleve edhe zhvillimit të hormoneve. Also, the stress at the center is very high. It also affects this. Also, stresi është ai që më së shumti ditët e sotme po ndikon te secili pacient, në përgjithësi tek njerëzit. Also, we all generally use the telephones, mobile phones. So there are lots of Wi-Fi here. So radio waves from mobile telephones, from the Wi-Fis and laptops, it generally affects both the egg and especially sperm of the man. Dhe thënë edhe teknologjia e fundit që po zhvillohet, domethënë në çdo vend jemi të rrethukuar nga interneti, dhe ato valë domethënë ndikojnë shumë në ovulacionin ose në riprodukimin si te meshkujt edhe te femrat. Infertility caused by generally 30% from the woman. Domethënë infertiliteti është 30% prezent tek femrat. 30% from men. 30% është nga meshkujt. 20% both of them. 20% është nga të dy anët. And 20% we don't know the major cause. We say that it's unknown infertility problems. Edhe 20% është pjesa misterioze që nuk dihet prej nga vjen, nga meshkujt apo nga femrat. Në rregull. Pra sa ka avancuar teknologjia për RT në botën në përgjithësi? So how has the technology advanced for RIT method here and in the world? In RIT especially is going to be on genetic focus later on. Domethënë metoda e artit ose e IVF-it tash është fokusuar në probleme gjenetike. Especially at the laboratory techniques, laboratory equipments and the things that are used in the laboratory gets improved so much. Here in Kosovo, in American clinic, we have the latest technology equipments, latest technology incubators, latest technology mediums, and we have the latest knowledge of IVF and experiment. So we use all of them here in American clinic.
Fokusi tjetër dhe më thanë është në laboratorat, në mjetet mjekësore që e mundsojnë që puna e IVF të bëhet në mënyrën më të mirë. Fokusi në zbulimin e aparaturave sa më të profesionale dhe sa më të avancuara. Dhe ato aparatura më të fundit e IVF-it, përveç që janë në botë, janë në klinikën amerikane, edhe me eksperiencën e tij, me eksperiencën e stafit, dhe më thonë ndihmojnë që të realizohen e njëjta procedurë siç realizohet diku në botë, realizohet njëjtë edhe në klinikën amerikane. With this high technology, with my huge experience and latest knowledge, with this expert staff, we are with also the things that we use the latest. We will happy to provide Kosovo people healthy childs. Me eksperiencën e tij, me aparaturat në klinikën amerikane, me stafin që është shumë profesionist, po thotë ne jemi shumë të lumtur që familjet e cilët dëshirojnë të kenë fëmijë t'ja u realizojmë atë ndër. E urojmë që ta bëjmë të mirën, ashtu siç ka vepruar edhe në Turqi, ndoshta edhe më mirë. We wish you to complete your job even better here in Kosovo while you did it back in Istanbul. Thank you. I hope I will. I know it. Po thotë me shumë kënaqësi do e bëj. Në rregull, si bëhet një trajtim me metodën RT? How is the method of RT done? First of all, we give some injections to the woman to improve the eggs. Fillimisht I japin disa injeksione që të bëjnë stimulimin e vezëve tek femra. When the eggs get matured, kur vezët, më thënë, të arrijnë në fazën e pjekurisë, kur ato të përgatiten, we collect them from the woman. I koleksionojnë, I nxjerrin nga femra. And same time, the man giving the sperm sample. Në të njëjtën kohë dorëzohet analiza e spermogramit nga mashkulli. Then we fertilize both the egg with the sperm. Pastaj marrëm qelizën vezë dhe qelizat spermatozoide dhe I fekundojmë, I fertilizojmë. With ICSI system. Me metodën ICSI. Then at the laboratory we follow the embryos. Pastaj në laborator I shohim cilat embrione janë zhvilluar. Then you can think like we made a feed. Then we will put it in the sand. Sand means the endometrium, same as the nature. After a time, after the approximately 5 days later at the blastocyst level, with the assisted hatching we always generally do to improve the endometrial implantation, we put embryo into the endometrium. That's we put the feed to the sand. Pasi që bashkuan qelizat, I vendosin në aparaturat endometriumit ku I lanë për 5 ditë që ato të përgatiten. Edhe dhe më thënë, pastaj bëhet transferimi I atyne embrionave tek femra. Dhe pastaj varet gjithçka nga organizmi, besoj. Pastaj varet nga organizmi, ai 20% varet për organizmin se si e pranon. Natyrisht, por shumicën e rasteve funksionon, po besoj. Po shumicën e rasteve kur çdo gjë shkon në rregull, funksionon. Mirë. A mund të ketë ndonjë rrezik nga kjo? Cilat mund të jenë rreziqet? Can there be any risk doing this method? With my experience, there is no risk. Risk is minimum. If you give the good treatment, there will be minimum risk or no risk. Po thot me eksperiencën time, dhe më thonë, rreziqet janë shumë minimale. Dhe ato që janë minimale janë shumë të menaxhueshme. There can be some risk of hyperstimulation or bleeding. That I can easily manage with that. Mundet me qenë rrezik nga hiperstimulimi dhe nga gjakderdhja që mundet me pas, po ajo është shumë e menaxhueshme. Pra nuk që nga ndonjë rrezik që madh. Janë të kalueshme. Mirë, cila është ekspertiza juaj konkrete në këtë fushë? What is your expertise at this field of medicine? Generally, I work IVF and laparoscopic surgeries, yes. I generally, latest time, I focused on IVF plus genetics, because if you give the healthy baby to the healthy endometrium, you will get the result very well.
you will get the pregnancy very well. Po thëtë që fokusi I tij kohët e fundit ka qenë në pjesën e IVF-it. Po ky është edhe doktor obstetrik, që domethënë ju ndihmon edhe grave të lindin. Mirë po ky fillimisht don që të arrijë një shtazanisht të shëndetshme, edhe pastaj edhe t'ja përcjell shtazanin deri në fund. I have more than thousands experience at IVF. So ka më mira përvoja sa I përket IVF-it. So I faced on so many different kinds of positions, so many kinds of possibilities, cases, different difficult cases. Është përballur me raste të ndryshme, me raste pothuajse të pamundura, me raste shumë të vështira. Also, in the former time, I can give an example like this. 44 years old woman that couldn't get pregnancy naturally, or she goes to lots of centers before than me. She tried so many times. Do të thonë mund t'ja tregoj nga përvoja atje më hershme, ka pasur një rast ku një grua e moshës 44 vjeçare ka shku në klinika të ndryshme ginekologjike, ka provu IVF disa herë dhe ky e ka trajtu atë gruan. Then I give the treatment to this person that is called pulling technique. I collect eggs for 2 or 3 times. Then I select the healthy embryo with genetic. Then I put it for the first time to this woman, and the woman gets pregnant. Ka trajtu këtë gruan, e ka trajtu në 3 raunde, ku I ka koleksionu vezët e saj, I ka nda qelizat më të mira, embrionat më të mira që janë formu, dhe në ciklin e parë të saj, në muajin e parë të ciklit, I është bërë transferi I embrionave dhe ka pas sukses për herë të parë. Do të thonë ka arritur të plotësoj asaj dëshirën që të bëhet nën, po besoj. Sa shpesh duhet bëhet kjo metodë? How many times this method happens? This kind of patients usually comes so much. How many times that I faced this? Yes. So much. Po thotë përballem çdo ditë, çdo ditë kam raste të tilla. Më shumë se 1000 raste deri tash. Po mendoja se sa shpesh duhet ta bëjnë një femër një tretman të tillë. Një tretman të tillë. How many times is allowed for a woman to do the IVF procedure? Sepse jo çdo herë ndoshta duhet, po besoj. There is no limit. Nuk ka limit. Derisa të arrijmë qëllimin. So until we achieve success. Until we achieve success, until we have ovaries, we have endometrium, good quality endometrium. Përderisa e kemi endometriumin edhe ovulacionin në rregull, atëherë nuk është problem, mundemi me bë derisa të arrijmë suksesin. Dhe kjo është më mira. Po ndonjë rast specifik që ju keni trajtuar ndoshta gjatë gjithë eksperiencës suaj? Që mundeni me veçu për gjithë shikuesit e programit Mëngjesit? Any other special case which you have treated back in your experience? Yes. I also treated some of different cases of genetic problem. Ka trajtuar raste të ndryshme sa I përket problemeve gjenetike. Genetic problem, childbearing women. Some of families have genetic problem inside. Men can have this genetic problem that's inherited from him to his son or daughter, or a woman can have this. Po thotë që shumica janë probleme gjenetike. Ka shumë pacienta që kanë probleme gjenetike. Mashkulli problemin gjenetik mund ta trashëgojë te djali I tij, ndërsa tek femra nuk është e njëjta gjë. Like translocations, inversions, or some special genetic disorders. Ose, domethënë ato deformimet gjenetike, të cilat mund të shkaktojnë domethënë mos formimin e familjes, po që ky I trajton. I have been treated this kind of persons that I find the healthy baby with genetic, and I put the healthy baby into the woman's uterus, so they get the healthy baby. Domethënë për të menjanuar probleme gjenetike, për atë arsye preferohet procedura IVF-it, sepse është mundësia që të
zgjidhet më thonë embrioni I shëndetshëm dhe që të ketë një fëmijë I shëndetshëm pastaj. It was so happy to see that if the family has a genetic disordered son or daughter that's not unable to walk, unable to eat by himself. Do thonë kemi probleme gjenetike që janë trashëguara, të cilë fëmia nuk mund të ecë, nuk mund të hajë. You give a healthy baby to them and they are so happy with this. Mirë po, përmes IVF normalisht është mundësia që t'ju jepet mundësia të kenë një fëmijë të shëndetshëm. Po. Ne patëm mundësi që edhe përmes kronikës në fillim të kuptojmë se doktor Yetim ka sjellë edhe një bebe në jetë 7 kilogramshe gjë që është e rrallë apo jo. Çfarë ndjenje ishte në atë moment? We saw it earlier that you have brought in this world the heaviest baby in Turkey, 7 kilos. So how was that? It was a good experience also. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Approximately 2012, I made this delivery with 7 kilos. It was the heaviest baby record in Turkey for now on also. Dhe më thonë, prafërsisht në vitin 2012, dhe më thonë ka pas këtë mundësi që të sjellë në jetë beben më të rëndë në Turki, dhe ky njihet si doktori që e ka sjellë dhe më thonë në jetë beben më të rëndë, 7 kilogram. Dhe është fat për ne që të kemi këtë doktor këtu në Kosovë, dhe gjithë ata që kanë probleme me infertilitetin qoftë nga mashkulli apo femra, do të mund të trajtojnë apo. So it's a pleasure for us to have you with your experience and to help our people here to have kids and have normal family. It's my pleasure. Është kënaqësia ime. With my latest knowledge and huge experience and my very good expert staff and with our clinic's latest technology equipments and also latest technology mediums and all good experts, we will happy to give healthy babies to persons who are seeking for the child. With this, we are ready to increase the health population of Kosovo. Po thotë që me njohuritë e tij të fundit sa I përket procedurës së IVF-it, me teknologjinë më të fundit, me mediumet më të fundit dhe me stafin profesionist që ka, është shumë I lumtur që t'i bëj të lumtur njerëzit që të kenë fëmijë dhe të rritë natalitetin në Kosovë. Dhe gjithë eksperjenca e tij sigurisht që mund të kryen apo jo edhe gjitha rastet në Kosovë. So every case can be treated in Kosovo. Yes, we have all the things here, so we can easily manage all different kinds of diseases, all different kinds of infertility problems easily here. Me shumë lehtësi mund t'i trajtojmë të gjitha rastet, në rastet më të vështira dhe ato më të lehtat. Në qëse jemi nga fundit, në minutat e fundit të kësaj bisede, ndoshta një mesazh për gjithë shikuesit tanë, për gjithë ata që duan të provojnë dhe të kenë fëmijë nga doktor Yetim, cili do të ishte? Do you have a message for other people who want to have a normal family, a happy family, and to achieve the dream of having kids? Yes. What would be your message to them? Having child is a very good thing. Të kesh fëmijë është një gjë shumë e mirë. When you get married, if they are below the 35 years old, the couple is below the 35 years old. Edhe ato çifte që janë nën moshën 34 vjeçare. If there is not known any problem of them. Nëse nuk kanë asnjë problem që ata janë të njohur. But first of all, it's better to check up for the man and the woman if there is a general problem. Edhe mashkulli dhe femra nëse kanë probleme të përgjithshme. If there is no problem with both of them and with the 1 year with the marriage, if there is no pregnancy occurred, please quickly come to us. Do thonë nëse një vjet janë të martuar dhe tentojnë që të kenë një shtazani normal, nëse nuk arrin atëherë ju lutet që të I adresohen mjekëve që të shohin se ku është problemi. Ne ju falenderojmë shumë për kohën, për gjitha këto informacione, kaq kishim edhe kohën e rezervuar për këtë bisedë. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e programit Mëngjesit. Faleminderit edhe juve. Faleminderit.
Të dashur miq, në vazhdim do të shkputemi me marketing nga do pas kthehemi sërish. Qëndroni me ne.